Një shqiptar në Angli është ndaluar nga policia për shkak se në makinën e tij ju gjet çajmali. Agim Agaj u mbajt më shumë se 15 orë në paraburgim, pasi policët britanik dyshonin se çajmali ishte drogë. Pas kontrollit në pikën doganore, policët kanë prangosur 53 vjeçarin me akuzën për trafik droge. Për mediat angleze, qytetari shqiptar ka deklaruar se kanë qenë dy policë që ja kanë arrestuar dhe pavarësisht shpjegimeve të tij për bime medicinale, ata e kanë çuar në burg. Ai është marrë në pyetje për disa orë. Ndërko policia ka shkuar me urgjencë në banesën e tij dhe ka kryer kontroll të detajuar. Kontrolle janë bërë edhe në banesën e një miku të tij. Policia e qytetit Dorset tha për mediat se gjatë kontrollit të mjetit u raportua se u gjet një endë plastike me disa bim dhe oficerët menduan se ishte drogë. Pas hetimeve të mëtejshme u konfirmua se lënda që u gjet nuk ishte drogë ilegale dhe burri u lirua pas një akuzë.